نأمر الله في لون بريتين ديم فاليو زيم كركوي برشن ديتيت لفضاطة تدرغوري تفوندت معمدة عليه الصلاة والسلام يدرغوي فاميليا ستي شوك وتتي دن تيغة تيري چه ايتسين روغة ستي دي رين ديتا نفوندت تكسي بوتين تدروار دي شوم ترسبكتوار بلزر دي موترا نسه ندوغمي نن يوان تي پانيور دي كمي نفوي چه تي اورينتومي تاكوم نيري ايتسيلي ناريانتان a priori duhet t'i themi falemderit. Duhet t'a falenderojmë për ndihmën që na ofron. Nëse jemi duke bërë barra të cilat na rëndojnë dhe na mundojnë, dhe del dikush na ndihmon, është nder dhe është burëri, është njerëzi që t'a falenderojmë dhe t'i themi falemderit. Po nëse dikush, kur kemi nevojë për punë, na gjen punë, dhe në mundësën që të punojmë një pak të mojme gjithashtu, nëse nuk e falenderojmë, të reguemi shumë të mangët, shumë kopratës, ma dje dhe të panjerëzishëm. Por edhe mjeku, i cili me ndihmin e Allahu të lartësuar, ta zëmë syrin na e mjekon, është pandershmëri nëse nuk e falenderojmë. është pandershmëri dhe nuk është as pak njerëzi nëse nuk i falenderojmë prindërit, të cilët dhën më të shtrejtët e tyre, dhën gjithçka që patën nga jeta e tyre, nga lodhja, mundi, angazhimi, koha, dija, pasuria dhe gjithçka që patën, e dhën për ne. Është mosmirënjohje e thellë, është as pak njerëzi që nëse nuk që të mos i falenderojmë këta. Nuk është njerëzi edhe nëse nuk i falenderojmë të gjithë ata të cilët ishin shkaktar dhe në ndihmuan që të ngjitemi lart në shkallët e suksesit dhe arritjes në fusha të ndryshme. Të gjithë këta njerëz, të gjithë këto kategori, nëse nuk u themi faleminderit, është mangësi e madhe. S'është as pak njerëzi, nuk është as pak kulturë, sepse në ndihmuan dhe në ofruan diçka nga koha, nga mundi i tyre, ose edhe nga pasuria e tyre që neve të na ndihmojnë. Po pra, duhet t'i themi falemderit dhe duhet të falenderojmë, nga se falenderimi është vlerë. T'i themi falenderit, të jemi mirënjohës ndaj atyre të cilët na ofrojnë edhe ndihmën më të vogël, është kulturë, është civilizim, është vlerë, madje edhe Allahu i lartësuar këtë e vlerëson, po edhe nga njeriu e kërkon. Mirë po në anën tjetër, t'i themi mjekut, i cili syrin në e mjekon, ta zam shambull, ose me ndihmën Allahut syrin ose këmbën në e shëran, t'i themi falenderit, ndërsa ati që e krijoj syrin të edhe këmbën të mos i themi falenderit, gjithashtu nuk është njerëzi dhe është mangësi e madhe. S'është as pak nder dhe nuk është as pak njerëzi. Ose t'i themi prindërve tanë falenderit që munduat, u lodhët për ne, që ne sot të jemi ata që jemi. Ndërsa të harrojmë t'i themi falemderit, edhe t'a falenderojmë ato i cili na krijoi. Duke filluar nga borxhet e nënave tona, pastaj shpirtin na e dha dhe na nxori në këtë botë të gjallë. Po pra, t'i themi falenderit njerëzve dhe të gjithë atyre që na ndihmuan, mirë po të mos harrojmë t'i themi falenderit ati i cili gjithçka që kemi, madje edhe gjithë këta që na ndihmuan, ai na i ofroi. Edhe bëri që ata të jenë pjesë e suksesit tonë dhe të na ndihmojnë me ato që patën mundësi. Allahu i lartësuar duhet të falenderohet. Madje është Allahu është më meritori për falenderim. Nga se Allahu jep pa kompenzim. Allahu jep atë që nuk mundet ta jep dhe nuk mundet ta afroj edhe i tërë njerëzimin nëse mbledhet. Madje nëse këtyre u bashkangjiten edhe gjenet, u bashkangjiten edhe me laqet, u bashkangjiten edhe teknologjia dhe gjitha mundësit e qëfar do kohë që ofshin. Nuk ka mundësi të afrojnë as sa grimca e asaj që afran Allahu i lartësuar. Pra përderi sa i themi njerëzve falenderit dhe duhet i themi për ato ndihmesa të vogla, për ato ndihmesa të mangta të cilat ne ofrojnë, atëherë pse të mos i themi Allahu të lartësuar falenderit. Ty të takon falenderimi, ty të takon madhërimi, o Allahu, krijuesi i gjithësisë, sepse falëndrimi është kulturë.
Pastaj Allahu i lartësuar e garantoj njeriu, besimtarin, se nëse falenderon do t'ja shtoj të mirat. Këto të mira që i kemi, le që i ruim, le që i siguroj me falenderim, mirë po ato i shtojmë. Allahu i lartësuar thot, gjithsesi, nëse falenderoni, unë do t'ja shtoj të mirat. Nëse e falenderoni Allahun për begatit, nëse e falenderoni për shëndetin, nëse e falenderoni për të ligat të cilat nuk ju goditën, për sprovat nga të cilat Allah i lartësuar ju kursej, nëse e falenderoni, Allah do t'i shtojnë ndaj jush begatit edhe më tepër. Pastaj, falenderimin ndaj Allah të lartësuar është etik e atyre njerëzve të cilat mësë shumë t'i dashti Allah. Ma dje, ata njerëz të cilat i mori për meq, ata jenë të dërguar të Allah, jenë pejgamberët. Allah i lartësuar, kur të regon se prej arsyeve që ai i dalloj këta njerëz, i bëri të dashur, i bëri miq dhe i dalloi nga gjithë njerëzit e tjerë, është edhe ajo se ata ishin falendërues. Allahu tregon se Nuh alayhi salam ishte falendërues, rob shumë falendërues. Nuh i dërguar i Allahut, i cili ishte i ngarkuar me mision shtesë edhe mision enkas nga Allahu i lartësuar. Jo sikur se gjithë njerëzit, po kishte mision që njerëzit të therriste në fejnë e Allahut, dhe normal që lodhej dhe ndonte nga koha, shumica e kohës së tij, lodhej më së tepërmi që njerëzit të ftonte në besim, aq më tepër kur njerëzit nuk i përgjigjeshin dhe nuk e pranonin ftesën dhe thirrjen e Nuhit alayhis salam. Mirë, po prapë Allahu i lartësuar thotë, sa shumë falënderonte Nuhi. Falëndërues ishte edhe Ibrahimi alayhis salam, i dërguari i Allahut, për cilin Allahu thotë se Allahu e ka bo me këtë vetin Ibrahimin. Do të e ka ngrit në shkallën më të lartë të dashuris që egziston mes robit edhe Zotit. Nuk ka dikush që mundet me dalë për mbi këtë shkallë të dashuris e këtë e arrin Ibrahimi a.s. për arsye se ishte rob falendërues. Pastaj Allahu i lartësuar të regon se Davudin, të dërgojnë e ti Davudin a.s. e prositi që të falendëron të Allahun. Ta falenderonte nga se falenderimi ishte morali lartë i pejgamberve, po dhe i njerëzve të cilët ushqeheshin dhe pinin nga kruji i pejgamberisë, sepse ashtu edhe edukoheshin. Falenderues ishte edhe Sulejmani a.s., të cilin Allahu edhe e bëri pejgamber, edhe e bëri mbret, edhe i dha pushtet, që nuk i dha askujt pas ti, pas nuk i kishte dhënë askujt për para ti, ndërsa Sulejmani a.s. për t'a treguar, për t'i treguar vlerat e larta që posedon, të cilat ja kishte dhënë Allahu i lartësuar, dhe për t'i treguar modesti, por një kohësisht edhe njerëzi e falenderon Allahu. Ma dje i thot Allahu të lartësuar, o Zotë jem, ma mundësot të të falenderoj ty, ma mundësot, ma letësot, më mësot që unë të falenderoj ty sa më tepër. Njashtu ishte edhe i dërguar i Muhamedi a.s. i cili prej formave të adhurimit dhe ibadetit që ja bënte Allahut, ndër më kryesoret ishte falënderimi. Sa që dhe kur fali, i dërguar Allahut fali natën, namaz vullnetar, e madhëronte Allahun e lartësuar me adhurim, me ibadet të cilin, me cilin nuk e kishte ngarkuar Allahu mirë, por nga vullneti i tij, e bënte këtë nga se e dinte se Allahu e don një gjë të tillë. Dhe fali aq gjatë sa që dhe këmbët e të dërguarit të Allahut i enjtëshin, i trashin komët, duke që ndru gjatë. Ndërsa gruja e ti i thështë, oj, dërgore Allahot, Allahot i ka falë më katët, ti ka falë gjunohët, që i ke bo, ato pak gjunohët që i ke bo, edhe ato pak që mundesh me i bo, edhe tu të ka garantu se do t'i falë. Pse nuk e mshiron pak vetën tënde? Pse i jep kaq zorë? Pse kaq shumë ngërkën vetën? Ndërsa i dërgore Allahot, alehi salatu salam, me një fjallë të vetë mja këtente, gruës e ti i thështë, oj, oshë, pse të mos jemë rob falendërues? Pse të mos e falenderoj Zotin ti? Unë e knoqëm, si kur bëndon të thotë, unë e knoqëm, unë ushqehem kur e falenderoj Zotin ti. Sepse ajo është më meritori për të falenderuar. Gjithashtu e falenderoj ato i cilin ka dhënë shumë muhe. Jëm e shprehi mirë njohin ndaj ti, dhe jëm mirë njohes ndaj dhuntive dhe shtmirave të panumërta të cilat mi ka dhënë Allah i lartësuar, dhe në këtë formën duhet jem rob falenderues ndaj ti. Pastaj të ndëruar vëllezër dhe motra, falenderimi ndaj Zotit është obligim. Është obligim nga sa Allahu i lartësuar e meriton falenderimin, po edhe na obligoj me te.
Mirë po, falëndërimi ndaj ti bëhet në disa mënyra, ose janë tri mënyrat kryesore me cilat falëndërohet Allah i lartësuar. Allah falëndërohet me zemër, për mes zemrës tonë, për mes bindjes, se Allahu në dha gjithçka, se Allahu është dhuruës i madhë, për dhe i sa është dhuruës i madhë edhe meriton falëndërimin më të lartë, falëndërimet më të larta, më kulmore, më të plota, më komplete, më të kompletuara i meriton Allahu i lartësuar, sepse ai jep çka nuk mundet me dhon askush tjetër. Ose sikur gjithçka posti të mbledhi për me dhon dikujt diçka, nuk ka mundësi me dhon as sa grim sa asoj që jep Allahu i lartësuar. Pra ta falenderoj me zemër, ta ndij me zemrën e tij se ka nevojë vazhdimisht ti thot Allahut, të falenderoj o Zot. Të falenderoj për gjitha këto të mira që po i shoh, e të cilat nuk po i shoh, të cilat po i përjetoj, e të cilat nuk po arriti kuptoj, të mirat të cilat i ke bën në trupin tim, të mirat të cilat i ke bën në rrethin tim, në tokën ku jetoj, në ligjet dhe kushtet të cilat i ke kriju për të jetuar unë. Të falenderoj për gjithçka, të falenderoj edhe atëherë kur do të ndalet gjuha e falenderuese. Kjo do të thonë është ndjenja e zemrës se Allahu meriton të falenderohet dhe duhet të falenderohet, dhe sa më tepër që falenderohet, aq më tepër ngrihet robi dhe aq më tepër tek Allahu i lartësuar afrohet. Pastaj falëndrimi me gjuhë. Apo thënë me i shpreh Allahut falëndrimin. Madje pikërisht kapitina e parë e Kuranit ose fjala e parë e Kuranit me cilën niset Kurani, Allah e fillon elhamdulillahi rabbil alamin. Falëndrimet kulmore, madhërimet i takojnë Allahut. Për t'i treguar besimtarit, ti që po e lexon këtë libër, ti që po mundohesh të punosh konform rregullave të këtij libri, gjithçka prej punës sote, gjithçka për jetën sote duhet të përmbaj falënderim. Duhet të jetë falënderim, fillim e mbarim falënderim për Allahun e lartësuar. Për atë edhe të mos ndalemi së rreshtori duke e falëndëruar Allahun e madhërisht me gjuhën tonë. Sepse Allahu i lartësuar gjithashtu i ka lavdëruar dhe i ka veçuar robërit e tij të cilët e falenderojnë dhe e madhrojnë. Madje i dërguari i Allahut kur e orientoi njërin prej shokëve të tij, se kur i tha se çfarë pune ta bëj një punë të mirë me të cilën do të afrohem tek Allahu dhe Allahu do të më dëjë, tha gjuha jote të mos thahet, të jetë gjithmonë e njohur duke e përmendur Allahun. Sepse sa herë flasim ne gjuha lëviz, ndërsa kur gjuha lëviz, pastaj gjendrat pushtymore aktivizohen dhe vazhdimisht gjuha është e langët. Do të thotë që sa më tepër ta falenderosh Allahun, mos nalësh duke e falendëruar. Dhe forma e tretë e falendërimit, ta falenderojmë Allahun me veprat e tona, me gjymtyrët e tona të tjera. Ta falenderojmë Allahun me dorën tonë, ta falenderojmë Allahun me syrin tonë, me këmbët e tona, me organet e brendshme, lukthin tonë. Edhe me lukthin, do të thotë të mos e mbushim lukthin me ushqime të cilat nuk i dën Allahu i lartësuar. Pastaj namazin të cilin e falim, agjerimin të cilin e bëjmë, lëmoshat, sadakat e ndryshme të cilat i japim, haxhin ku shumë njerëz marrin rrugën dhe shpenzojnë nga pasuria e tyre për ta kryer haxhin. Të gjitha këto nuk janë diçka tjetër pos forma të falënderimit ndaj Allahut të lartësuar. O Allahu i lartësuar, po të falenderoj dhe po të madhëroj me zemrën time, po të falenderoj me gjuhën time, po të falenderoj edhe me veprat e mija, me gjymtyrët e tjera të trupit, sepse ti e meriton falenderimin. Ti e i vetmi që e meriton falenderimin kulmor. Pastaj, në qëfar do forme që mundemi të falenderojmë Allahun, duhet të bëjmë dhe të bëjmë sepse Allah i meriton të gjitha këto. Pra të mos kurse jemi në falenderim dhe Allahun, ose të mos jetë falenderimi ju në vetëm fjallë goje. Sepse edhe njeri ju një cili në ofron do një ndim, në ofron do një të mirë, disa herë, edhe i themi disa herë falenderit, falenderit me gojë, dikur i humbë të kuptimi, sepse falenderimi duhet të kalej në një fazë tjetër. Edhe Allah i lartësuar vazhdimisht çdo ditë po na furnizon me begati dhe me të mira prej tij. Edhe nëse ne vazhdimisht i themi vetëm falenderit, falenderit, falenderit me gojë, dhe nuk i qasim asaj me cilën na urdhëroi Allah i lartësuar, nuk e falenderojmë dhe nuk e madhrojmë Allahun me veprat me cilat ai na ngarkoi, çfarë falënderimi i kemi bërë pastaj? Po nuk kemi falëndërues të denjë, nuk kemi falëndërues të asoj forme që na kërkon Allahu i lartësuar, dhe falënderim i cili na ngrit në këtë botë dhe na ngrit edhe në botën tjetër dhe na afron tek Allahu i lartësuar dhe na bën miq të tij. E ai që bëhet miq i Allahut, pastaj ka shpëtuar në këtë botë, ka shpëtuar edhe në botën tjetër.
pra të jemi falenderues ndaj Allahut të lartësuar me zemrat e tona, me gjuhët e tona dhe me trupat edhe të gjitha gjymtyrët e tjera të trupit. Kështu do të falenderojmë Allahun meritushëm dhe kështu do të jemi falenderues të denjë të tij.